Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30 minuta. Flasim më njëherë për kombëtaren tonë të futbollit, e cila ka mbërritur në Hamburg ku nesër do të luajë ndeshjen e dytë të këtij kampionati evropian. Kuqezin të zbresin kundër Kroacisë, duke shpresuar kështu një rezultat pozitiv për të kaluar të paktën grupin, ndonse bëhet fjalë për një nga grupet më të vështira të këtij kompeticioni evropian. Do të kemi në këtë moment në komunikim të drejtpërdrejt gazetaren Viola Lito për të parë nga afër se si është atmosfera në Hamburg. Viola, të përshëndes. A ngjan atmosfera e Hamburgut me atë të Dortmundit? Për momentin në fakt nuk ngjan fare me atmosferën e Dortmundit, nuk e dim nëse janë kushtet atmosferike për shkak se këtu kanë filluar rreshjet e shiut apo është orari i drekës dhe shqiptarët po pushojnë. Por ka disa shqiptarë të cilët kanë ardhur dhe ne i kemi gjetur, siç është njëri prej tyre i cili ka ardhur nga Michigani për të parë ndeshjen ditën e nesërme me Kroacinë. Përshëndetje, nëse më lejohet ta pyes për një rezultat, sepse ka veshur bluzën e Chelsea-t, por në fakt është bluza e brojës. Mund të kthehesh pak? Patjetër. Pse pikërisht broja? Ka shumë të pëlqen broja? Broja më pëlqen se është nga zona jone e Malcisë së Madhe. Po pse s'ke veshur bluzën e kombëtarës? Nuk e kam bler atë. Se ke bler. Një rezultat me ndeshjen me Kroacinë? 2-1. 2-1. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Pritet që të jenë shumë tifoz në fakt, por ende nuk është një numër i sakt dhe gjithashtu ishte caktuar një vend takim në të cilin do të takohen të gjithë tifozët shqiptar nga ku do të marshojnë drejt stadiumit në Hamburg, por edhe kjo vendodhje ka ndryshuar për shkak të sigurisë në qytet dhe ende nuk ka një informacion se ku do të mblidhen tifozët shqiptar ditën e nesërme për të parë ndeshjen me Kroacinë. Situata për momentin është e qetë dhe ka disa shqiptarë të cilët janë të ulur në disa lokale këtu. Nuk e di nëse kemi kohë për t'i pyetur përsa i përket pritshmërive të tyre? Kali të pyes nëse ke kuptuar paka shumë si është raporti i tifozërisë shqiptare me atë kroate, duke qënë se raporti me italianët të roqë jo pak vëmëndi, apo jo? Pozitivisht, sigurisht. Po, ne ishim, numri i tifozëve shqiptar mbizotron të në ndeshjen me Italinë, ashtu si që mbizotroj dhe numri i tifozëve kroatë në ndeshjen me skuadrën spanjole. E me gjitha të shojmë se si do tjetë numri, por këtu në shesh, kur unë jam vendosë, në fakt është një grupim i tifozëve kroatë, të cilët po festojnë, por ditën e nesërme do të mbetet për të parë nëse do të mbizotërojmë ne apo do të mbizotërojë skuadra kroate. Edhe pse duhet të themi se marrëdhëniet janë tepër të mira pasi në disa lokale kishim tifoz kroat të ulur me tifozës shqiptar. E qartë, Viola, faleminderit për informacionet dhe sigurisht për atmosferën që përcolle.